Ushtria polake raportoi se një objekt i pa identifikuar kishte hyrë në hapësirën ajrore të vendit nga drejtimi i Ukrainës dhe më pas ishte zhdukur nga radarët. Të gjithë treguesit sugjerojnë se ishte një raketë ruse. Objekti hyri rreth 40 km në hapësirën ajrore polake dhe doli 3 minuta më vonë. Wszystko wskazuje na to, że një raketë ruse pushtoi hapësirën ajrore polake dhe u gjurmua nga një radar. Më pas ajo u largua. Śledzona radarowo opuściła tą Kemi radarët kombëtar dhe ata të aleatëve që e konfirmojnë. Na to potvjerdhënie radarove narodove i sojushniqe. Nga ana e saj, Rusia nuk e ka komentuar ngjarjen. Vendi se ku objekti u zhduk dhe destinacioni i mundshëm i tij nuk dihen, duke detyruar autoritetet që të nisin një hetim. Për fat të mirë, nuk u regjistruan as shpërthime dhe as viktima. Polonia ndan kufirin e saj me Ukrainën, duke shërbyer si kufi për BE-n dhe NATO-n me vendin në luftë.